Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Ne na vjen mirë të lëvdohemi kur njerëzit me të cilët shoqërohemi na krenojnë. Por ata që kanë bërë diçka në jetë i largojmë nga vetja. Krishti krenohet me ne, që jemi krejtësisht mëkatar të ndotur dhe të papastër. Duaj e vëllain tënd të mos u turpro prej ti. Trego dashuri të vërtet vëllazërore. Dashurinë e sinqertë ne mund ta marrim vetëm nga Perëndia dhe fryma e tij. Dashuria e Perëndisë derdhet në zemrën tonë nga fryma e shenjtë. Perëndia është dashuri, fryma e tij është dashuri. Ne do të manifestojmë dashuri vetëm nëse fryma e Perëndis jeton brenda nesh. Duaj me dashuri vëllazërore. Është turp, turpro dhe ti. Skuqu dhe ti. Le të dëqeshin edhe ty. Por Perëndia është me ty. Në vijim ju ftoj të ndiqni pjesën e 5 të mesazhit dashuri e sinqert nga pastor Shkëlqim Baraku. Yri vllai tim në burg. 4 herë. Po asnjë prej shokëve të mi nuk ju thashë vllai më yri. Kjo s'ishte dashuri. Asnjërit prej shokëve të mi nuk e dinin që vllai im hyri në burg. Por kur hyna në punë dhe isha në Shkodër në një ekspozitë të madhe një vjeçare, dhe shokët e mi të punës ishin dhe ata në Shkodër dhe e njohën vllain tim dhe ishin shumë të entuziazmuar nga bujaria e tij dhe nga mikpritja e tij. Ai bëri prap një avaz. Po e bëri kur ata ishin atje. Dhe e futën në burg. E sa herë që vinja unë, kur vinja në erësekën, dhe që, ha, doli, gjuna si e futën në burg, unë rinja këshu, si pule lagur. Unë nuk thesha që ajo që ka ju në burg, se është vllai tim. Po, rinja si pule lagur, jo. Kjo është turp, mami vjen turp, dhe që edhe, është diçka që e të duat të pendojmë, nuk mund e të pendojmë, vllai im se shme. E të duat shkojtë dhe vllai dashur, unë sot jam penduar më falë, ajo nuk është me. Prandaj, duhet të edhim çdo hap me Perëndin, me frymën e Perëndis, sepse ka gjëra të pakorrigjueshme në tërë ditët e jetës suaj. Ka gjëra të pakorrigjueshme, pra duaj me dashuri vëllazërore. Është turp, turpro dhe ti, skuqu dhe ti, le të dëqeshin edhe ty. Por Perëndia është me ty. Tjetër gjë, dashuria nuk është e veçuar. Dashuri, na këto para edhe dashuri. Diana ndau tër pasurin, nuk ishte dashurinë e Perëndis, ndoshta e kishte. Po atë që shohim në filma, është dashuri për emër, për të kthyer, për të marrë në natyrë, i thon kësaj. Mund të jap para, mund të derdh miliona dollarë në qoftë se i kam, edhe duket po ç'interes ka. Kam interes, po bëhem figurë e njohur. Po bëhem njësh i botës, në 6 miliard njerëz, vejnë kishin të kun, ka marrë. Kjo nuk është kjo dashuri, është dashuri për veten tënde, është egoizm. Kjo është egoizm. Dashuria kërkon mëshirë. Dashuria kërkon mëshirë. Dashuria është e veshur me mëshirën. Nuk është pa mëshirë dashuria. Se si mund të kesh mëshirë, të thuash, duaj armikun tënd si vetë veten. Shikoni këtu, historinë e këtij samaritanit, edhe të plagosurit për vdekje. Kaloi një levit, e dini çfarë janë levitët? Levitët janë ata që shërbejnë në tempull, që nga koha e testamentit të vjetër që në tabernakull, Perëndia i foli Mojsiut për fisin e levitëve. Mojsiu është fisi i levitëve. Vjen nga Levi. Dhe Aaroni ishte vllai i tij që do shërbente në tempull dhe fëmijët e Aaronit e niprit edhe gjithë brezat e Levit do të shërbenin në tabernakull. A ka njerëz më të përsosur që të njohin fjalën e Perëndis brez pas brezi e brez pas brezi? Gjysh, stërgjysh, katragjysh. Që në fillim, që prej fillimit e panë edhe ikën. Nuk mbajtën këmbë.
të paktën të bënin ato lutjet e shtirura. Oh, Zot, më mëshir, të ikni. Asgjë. Kaloi një prift. Prifti është ai që është për shlyerjen e mëkateve në tabernakull, në tempullin e Perëndisë. Nëse leviti është ai që shërben në tempullin e Perëndisë, nëse është ai që shërben në tabernakullin e Perëndisë, prifti është shërbëtori popullit në tabernakullin e Perëndisë. Ai shërben për popullin e tij. Ai shlyen mëkatet e popullit të tij një herë në vit, shlyen mëkatet e tija. Dhe nuk ndaloi të shlyeshin mëkatet e këtij njeriu. Ku është dashuria? Pra, nuk do thotë që se ti një fjalën e Perëndisë. Ne mund të njohim fjalën e Perëndisë. Por ja ky samaritan. Samaritanët janë popull i përzier. Asirianët u dërguan nga mbreti Babilonisë, edhe nga Babilonia, edhe nga shumë kombe rreth e rrotull Izraelit, u dërguan në Samari. Dhe Jezus Krishti, ta dini këtë si histori, është shkruar në Bibël, Jezus Krishti e thot, kur ai i dërgoj dishepujt e ti, dy nga dy, i ndaloj të vini në Samari, e dini ju? I ndaloj të vini në Samari. Në Samari do të vinte vetë të predikonte. E kujt i predikoj atje në fillim fare, Jezusi? Një grua të ndershme. Një grua e mirë. Pra, një grua që kishte 7 burra. Ai shkoi predikoi, pati mëshirë për ta. Pra, ky samaritan pa besim. Jo pa besim, por pa njohur asnjë lloj religjioni, nuk e njinte fjalën e Perëndisë, nuk bënte asgjë për Perëndin, nuk jepte asnjë sakrificë, nuk jepte të dhjetën, nuk vinte në tempullin e Perëndisë, nuk agjeronte. Nuk jepte të dhjetën apo çdo gjë tjetër. Ky samaritan pati mëshirë. Ky pati mëshirë, ky ka menduar kur e ka parë e tha, si mund ta lejon këtë? Po ti isha unë. E ka menduar me veten e tij. Ai kishte vaj edhe verë në këtë udhëtim të gjatë. Kishte edhe bukë. Po në qoftë se ecim 3 ditë rrugë ose 4 ditë rrugë, 5 ditë rrugë, se rrugët në atë kohë nuk ishin me një ditë e vajtëm deri këtu. Ishin nga 6 ditë, nga 10 ditë. Njerëzit udhëtonin në vendet e larta, nuk ishte asnjë mjet transporti përveç se anijes edhe gomarit që mund të hipnje. Dhe ja, ky mund të kishte bukë me vete, e t'i jepte një copë bukë. Mund të kishte edhe ujë me vete, e t'i jepte edhe pak ujë për të pirë. I dha vaj edhe verë. Në qoftë se ju do të ecni 10 ditë udhëtim dhe do të keni me vete ujë, ushqim, vaj edhe verë. Nga këto 4 gjëra ushqimore, kush do të ruaj gjendjen fillestare? Kush është më e mira prej këtyre? Uji do të mbetet i njëjtë apo do filloj të bjerë erë kur të vesh pas 10 ditësh, uji ndenjë. Ë? Buka si do të jetë? Po vaj? Po vera? Shber me e mirë. Vaj e shkulluar më tepër, vera e shber me e mirë. Dhe i nxori nga strajca e ti, jo ujin e ndenjur. Jo ujin e ndenjur. Po që kishte më të mirë për veten e ti, e nxori dhe Allah këti njëriju të plagosur për të shëruar plagët. Dashuria tënde veprojnë se shëron plagët e një njeriu. Dashuria tënde veprojnë se i shëron plagët e këtij njeriu. Ja, kjo dashuri shëroi plagët, dha gjithçka. Çfarë dha tjetër? Eci më këmbë. I dha edhe mjetin e transportit. Këtu e shtypi motorin një grua, dhe asnjë makinë nuk ndalonte për ta marrë sepse ndoteshin sedilet e makinës. Kurse ai e dha komplet, edhe vetë eci më këmbë. Pra, dha duke sakrifikuar, edhe duke u sakrifikuar. Ai kishte një udhtim të gjatë, dha dhe parat, pagoi dhe hotelin. Para pagoi dhe për 2 ditë të tjera.
Në këtë histori ka shumë gjëra për të folur. Po më përflas për dashurin. Dhe tha se do të paguaj kur të kthehen. Pra, kjo është dashuri e mbushur plot mëshirë. Nëse ti bën diçka për një tjetër, bëj për shkak të mëshirës që Perëndia ka për ty, këtë mëshirë derdhe dhe tregoje për këtë tjetër. Nuk mbetet pashpërblyer, nuk mbetet pashpërblyer kur dashuria e sinqertë, mëshira dhe hiri që ti tregon për atë tjetrin. Kur, nëse ti ke hir, nëse ti ke mëshirë për atë tjetrin, kjo është dashuri e sinqert. Zoti ju bekoft. Si mund ta marrim këtë dashuri të sinqert? Unë një thash që në fillim, ne mund të flasim orë të tëra. Unë mund të vi çdo njeri për ju, që të flas për dashurin, dashuri e sinqert, dashuria juaj të jetë e sinqert. Është e pamundur. Është e pamundur. Njeriu që prej fillimit e humbi çelësin e dashurisë. Që prej fillimit Kaini u bë xhelos për vllain e tij. Një vëlla kishte në të gjithë këtë planet. Ishin vetëm dy djemtë të Adamit e të Evës. Dy. Vetëm dy, gjithë ky planet, dy veta. Dhe ai u bë xhelos për vllain e tij edhe e vrau. Nuk mendoj se duhet kishte një shok. Pra, pse e vrau ai? Si e vrau? Bie toka erë gjak, tha Perëndia. E vrau, sepse ai kishte prerë marrëdhënie me Perëndin. Dashuria e Perëndis nuk ishte me brenda ti. Pryma e Perëndis nuk ishte me brenda ti. Ai kishte prerë marrëdhënie me Perëndin. Ai nuk ishte me prezencën e frymës së shenjtë. Prandaj le të hapim në Romakët 5:5. Ta lexojmë të gjithë së bashku edhe ta mbyllim. Por shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. Sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. Që ne të kemi dashurinë e Perëndis, ne duhet të rimarim, të rimbushemi e të rimbushemi me frymën e shenjtë. Fryma e shenjtë është dashuri. Perëndia është dashuri. Në qovë se ne e lejojmë në liri frymën e shenjtë të veprojë nga brenda nesh, atëherë ne do të manifestojmë të gjitha këto që dëgjuat sot. Por në qovë se fryma e shenjtë e Perëndis nuk është brenda nesh, as edhe një prej këtyre nuk do të ndodhë. As edhe një prej këtyre nuk do të ndodhë. Sepse djalli do të vi dhe do të bëhet gur pengese. Djalli do të vi dhe do të bëhet gur pengese. Mund të ngrihemi dhe të kërkojmë Perëndis. Mund të ngrihemi më kem, të ngrihemi. Jo, po nuk kërkove, nuk mund të marrësh. Po nuk kërkove, nuk mund të marrësh. Madje as djersën tënde nuk mund ta marrësh. I ngopuri nuk e kujton të uriturin. I ngopuri nuk e kujton të uriturin. Po nuk kërkove, nuk mund të marrësh. Po nuk kërkove, si Perëndia thot, nuk mund të marrësh. Prandaj le të ngrihemi duart lart dhe të kërkojmë Perëndis. Të kërkojmë Perëndis frymën e shenjtë. Nuk është turp të ngrenë dorë lartë. Të kërkojmë Perëndis frymën e shenjtë. Mund të luteni në një zemë me mua, ose nëse keni fjalë të tjera, luteni me fjalë të tjera. O atë Perëndi, më mbush me frymën tënde të shenjtë, me shpirtin e Jezus Krishtit, më rimbush me shpirtin tënde, plote për plot me frymë të gjallë, me dhuratat e frymës tënde, me dashurin tënde, Perëndi. Të falenderoj, Zotë Jezus. Të falenderoj, atë qëllor, për hirin dhe mëshirën tënde. Në emër të Jezus Krishtit. Amin. Dëgjuat pjesën e 5 të mesazhit Dashurisë Sinqertë nga pastor Shkëlqim Paraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.